është nderë kryenarësi për mua, profesor e respektuam, zoti rektor. Kemi bisedu, kemi pas qasje, lidhje virtuale dhe e-maila mes njëri tjetrit për disa muajve. Dhe për mua është nderë që tani po lidhemi edhe organikisht dhe po fillojmë një etapë të re, etapë e cila jam shumë sigurt do të përfundoj me zhvillime të mira për universitetin tuaj, për studentët tuaj dhe për të ardhmen e ndritshme dhe për krijimin e urave të reja edukuese mes Amerikës dhe universiteteve atje dhe këtu. Do të bëjë të pamundurën që të krijojmë miqësi dhe lidhje e mësimdhënje dhe mësimmarrje si nga shqiptarët këtu në Tiranë dhe Shqipëri, ashtu edhe e student amerikan që të konsiderojnë të vazhdojnë pjesë studimeve të ndryshme edhe tek universiteti juaj. Unë e shfrytëzoj rastin tu ta falenderoj mikun tim, mikun e Vatrës, pronarin e universitetit, njëri me vizion të qartë për të ardhmen e Shqipërisë, të ardhmen e shqiptarëve dhe të ardhmen dhe bashkëpunimin e diasporës shqiptare në Amerikë dhe kudo që jetojnë. Zoti Irfan Hysen Belliu, faleminderit për kushtimin tuaj ndaj mergatës shqiptare, ndaj diasporës, por në veçantë në cilësinë e kryetarit të Vatrës, falenderoj për kujdesin që ke treguar dhe financimin që ke bërë të një mund të them një monografie apo fakteve historike të cilat po bledhen për të vënë dritë të gjitha faktet historike që kanë sjell Shqipërinë në krijimin e shtetit shqiptar 1912, por edhe vazhdimësia e procesit dhe mbajtjes gjallë të shtetit, edhe pse ka qenë shumë i munguar, i cunguar, edhe Vatra si një ndër elementet kryesore të cilët apo ai motori kryesor i mbajtjes këtij shteti gjallë dhe funksional në 100 vjeçarin e fundit. Prandaj faleminderit për ndihmën që ja për Vatrës. Unë me ju sot do të ndaj disa pika, do të ndalemi me Vatrën, por sigurisht që kam dëshirë që të bisedoj edhe situatës dhe çështjes aktuale që mbretëron të shqiptarët, edhe ajo është pjesa politike dhe ekonomike, dhe zhvillimet e përgjithshme në Kosovë, Shqipëri dhe viset shqiptare. Si që dini dhe ju, Vatra përfaqëson tërë kombin shqiptar dhe gjithë diasporën shqiptare pavarësisht se ku jetojnë dhe vendi origjinës së tyre. Do të thotë mundesh me qenë nga Peja, apo nga Vlora, apo Medveqë, Bujanovci, Vatra përfaqëson interesin kombëtar. Ju e dini, Vatra është formuar 3 muaj para formimit shtetit shqiptar. Profesor Beqiri mund të elaboroj më mirë se unë, por një gjë është e qartë, që atëherë kur është dartë më shumë të flitet për shqiptarët, kanë qëllu jo rastësisht, kanë qëllu dy personalitetet mëdha shqiptare, me për masa ndërkombëtare, si që është Fajkonica dhe Fanoli. Fanoli në një kohë caktume, kur Shqipëria ishte në telashe, ndoshta ndaj tërsisht nga vendet që në rrethonin atë kohë, që janë aktual edhe sot, një pjesë për tyre janë miqë shqiptarëve, por ka dhe tilë që ende kemi kanë qasje negative ndaj shqiptarëve dhe zhvillimeve tona kombëtare. Është Fanoli që ju lut prezidentit Wilson ta ndihmoj Shqipërinë dhe ta shpëtoj Shqipërinë nga ndarja. Sigurisht që periudhë goxha të gjatë këto punë dhe procese kanë marrë kohë dhe nuk kanë qenë të vështira, dhe edhe gjatë sistemit monist ka koincidu që shqiptarët nuk e ndalë asë njëherë, por e kanë mëndu të ardhmen e shqiptarët bashkuar dhe të lirë në proceset demokratike. Kulmi me i madhë dhe i proceset më të noja që ka ndodhur për të mire në kombit është
periudha viteve 1990 deri tek pavarësia, shpallja e pavarësisë së Kosovës. Këtu ndërlidhet edhe emigracioni që vinë nga vise të tjera, jo vetëm nga Shqipëria, por nga vise të tjera shqiptare, siç është Kosova në atë kohë më të madhe. Dhe edhe pjesa negativitetit që ka qëndru në atë kohë, pse të rritë dhe të rejat, pjesa intelektuale është larguar nga Kosova dhe forca edhe punës, 20 vite më vonë, nëse elaborohet dhe shikohet thellë, shifët qartë që ka qenë edhe një dhuratë edhe nga Zoti. Sepse, mua ata njerëz të cilët ikën në vitën 1906, 10, 12, nga Shqipëria dhe lanë Shqipërinë, njëtit njerëz, ndikun që Shqipëria të formohet dhe të mbahet gjallë, mos të fundoset, mos të ndahet. E njëta gjë ndodhi edhe 1919, historia u përsërit. Të gjitha 33 intelektual, kuqi punëtore, patriot, ikën nga Kosova, dhe ne menduam që zbrazët Kosova pasaj do tjetë me letë për okupatorin të realizoj qëndrimet dhe aspiratat e veta, ndodhje kundër ta. Këta njerëz u organizuan dhe krijuan një lobim enorm, që nuk për kishte pandër një herë historia shqiptarve. Vitet 90-ta janë vitet më të ndritshme. Në vitet 90-ta vulkani, atomi dhe substanca vulkanit vërtet për liri, demokraci, si në Shqipëri, ashtu dhe për drejtat e Kosovës dhe liria Kosovës, liria përhershme, erdhi. Kjo është fal intelektualve dhe fal e vullnetit të fuqishëm, të pakontestueshëm të mërgatës shqiptare apo diasporës shqiptare që quhet. Këtu ka ndiku me të madhe ka ndiku filozofia e pazëvendësueshme, pakontestueshme e prezidentit historik Kosovës, dr. Ibrahim Rugova. Ishte një ndër personalitetet e para shqiptare dhe deri me tani mbetet një nga të vetmit individ, lider dhe filozofi politike, e cila e mahniti Evropën dhe e gëzoj, po them sincerisht, e gëzoj politiken, diplomacin, kongresin, senatin, shpinë e barë dhe State Departmentin në Amerikë. Ishte një qasje krejt e papar ndo njëherë në Balkan, dhe kjo qasje e vuri, e tregoj dritën e fund tunelit me originën e vërtet shqiptarve në Balkan. Dhe të tëtë kultura, aristokracia dhe mendimi paqësor, filozofia diplomatike dhe paqësore e Rugovës, e sjeli dhe i hapi dyrt për gjithë shqiptarët ku dhe që kanë jetu. E për më së shumëti, i ndimoj zhvillimi demokracisë në Shqipëri, i cilin periudha caktume ka qenë ngutshëm dhe nuk ka qenë edhe shumë admirus për diasporën shqiptarë. Tani këto periudha kanë kalu, ashtu si kanë kalu, unë mund më thënë që personalisht, a jam i knaqër me proceset politike dhe zhvillimore në Kosovë dhe Shqipëri, sigurisht që nuk jam. Por unë mund t'ju siguroj edhe një gjë, që asë njëherë kombi shqiptar, tani po zgjerohem një shikë më shumë, kombi shqiptar nuk ka qenë më mirë dhe në pozicione më të mira si kombi për t'u zhvillu, për të triumfu dhe për të ardhë dhe bashku me familjen e madhe përëndimore. E këtu mësë shumë t'i lidhet misia e përhershme dhe vlaznore me shtetet e bashkuarat e Amerikës. Do të ndalëm në temën aktuale, nuk du mi zgjatë shumë, nuk du mi mbajtë shumë të prandaj, do të ndaj temën aktuale cila është Kosova. Edhe është shumë më sigurit, është pranë zemër për mu dhe gjithë juve, dhe jam më sigur që keni dëshirë të dëgjani dhe mendimin tim. Në nënshkrimi marveshës së Kosovës në Washington, unë kam pas fatin komponu dhe me senatorin e famshëm, një hero amerikan, një hero shqiptar, sepse ka bo ashtë shumë për shqiptarët sa që në tardë me në afrët, do të shkruen doktrina
dhe filozofi rreth mendimit, qëndrimit dhe punës e tij që e ka bë për të mirën e kombit shqiptare, në veçanti për lirinë e Kosovës, për pambarësinë e Kosovës. Në vitet 90-ta, shqiptarët kanë bënë një punë të madhe në lobim ka shi qeshtjes kombëtare, sepse në fillim vitet 90-ta ajo dëshmitar unë që Washingtoni nuk ka qenë informuar për Kosovën dhe për perspektivën e Kosovës, për bashkimin e Kosovës me familjen perëndimore, i veçantë, i pavarur, i lirë. Do të thotë deri nga gjysma ose e triumfimi, ose rruga e fuqishme e Kolosit dhe filozofisë së madhe rrugoviste, e cila e mahniti Evropën dhe Amerikën, me qëndrimet e saj, dhe e ktheu në substancë kombin në shqiptar, neve e dim fare mirë kush jemi, qarë për ju është kemi kaluar historike, 500 vjeçarin ndër përandorinë Osmane dhe pastaj me serbet dhe okupues tjerë. Për herë të parë, filozofia rrugoviste dhe një gjë tjetër që erdhi drejt nga i madhi Zot, ishte edhe puna, vepra dhe digniteti i madh shpirtëror që dolin si përpaqe. Për herë të parë, po them, një ndër personalitetet më të mëdha të botës, që nga Musaj, Jezusi, Muhamedi apo tjerë, profet, erdhi e shejtja jonë Nën Tereza. Prandaj, Nën Tereza dhe qëndrimet e saj, ka shi botës, ka shi demokracisë, ka shi ndimave të njerëzve cilët janë të shtypur dhe të varfër, dhe filozofia fuqishme rrugoviste, kanë qenë dy shtyllat më kryesore të cilat i kanë hapë të rrugë shqiptarëve në perëndim. E posaçërisht në ndërtimin e një lidhje të fuqishme dhe të përhershme organike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo rastësisht e përmenda këtu, sepse nuk do të ndalë më një herë tek në nënshkrimi marrëveshjes që është bërë mes qeverisë së Kosovës dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dëshmitar i procesit dhe Beogradit, zyrtar. Amerika ka qenë me ne qenë nga Wilsoni, do të nga ka ndimu më bo shtetë dhe e ka ndimu Shqipërinë mos nda, që ka qenë, kështë Shqipëri që sot. Amerika është i vetmi vend që ka insistu në formimin e shtetit Kosovar, Kosovës, ka insistu. Gjitha vendet tjera, sot do t'ishte rezoluta 1244 në Prishtinë, si kur mështë ishte kongulja e diasporës dhe suportimi enorm i qarqeve diplomatike në Washington, Kongresi, Senati dhe Shpia Barnë. Në nënshkrimi marveshës është betonim i mardhenjive të përheshme me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Amerika e liroj Kosovën, e beri luftën, shpenzoj miliarda dolar që ta largoj okupatorin në Serb nga Kosova, një herë për gjithmonë. Por tani i vuri bazat e zhvillimit ekonomik dhe për herë të parë po bën investime enorme, cila investime nuk janë të dedikuara vetëm për Kosovën ose Serbinë, por janë të dedikuara për Ballkanin Perëndimor, duke marrë këtu parasysh edhe Shqipërinë. Ne si diaspor kemi kërkuar qartazi nga administrata e prezidentit Trump dhe posaçërisht të deleguar i ti special, si që është e ambasadori Gënel, që në investime duhet të merë pjesë edhe Shqipëria, sepse është jetike për Kosovën dhe Balkanin përëndimor. Asgjë e mirë nuk mund të sjellë rezultate ose investime maja që mund të bëhen në infrastrukturë dhe vendet tjera cilat do të rrisin punësimin dhe do të imbajnë të rritë dhe të reja më rrëndan Kosovë, nëse kjo nuk ndërlidhet me Shqipërinë. Dhe këtu kemi marrë një suportim të fuqishëm nga ambasadori Gërnel dhe administrata Trumpit, që shqiptarët të vinë me projekte serioze, dhe kjo do të realizohet. Do të ka analist ndryshën që i thojnë vetit analist, dhe ka lider cilët mendojnë që e lider.
mendoj që e lider, që në nëshkrimin e marveshjes e marin pak më ndryshe, në nëshkrimin marveshjes ekonomike me shtetet e bashkuarta me Beogradin, që si dëshmitar dhe in force shtetet e bashkuarta Amerikës e këtu në veçanti me prezidenti Trump, është një ndër arritjet më të ndaja dhe unë e quaj me plot fjalë, është një marveshje historike, e cila marveshje e betonon mardhenjet e përhershme mes shqiptarve dhe shtetet e bashkuarta Amerikës. Unë kësha pas dëshirë me vazhdo dhe me tepër, por do t'ja la, sepse profesori respektuar e tha një fjalë shumë të mirë dhe prej fjalë, gjitha fjalët mirë, a tha dhe një që me knaqësi do t'a pranoja zoti Berishën të jetë pjesë e ligjerata aftu me student dhe edhe këto tjera të bëjlo se margjohën fjalë pastaj, unë me knaqësi, me të knaqësi do të marë pjesë në zhvillimet e këti universiteti, me knaqësi do të punoj që të cilë edhe lidhe të reja me universitetet tjera në New York edhe Amerikë në përgjësi, do t'i ndërtoj urat, cilat urat do të qëndojnë përherë dhe do t'i mbojnë edhe në vendisimin dhe zhvillimin edhe më të mirë profesional të studentëve, që do t'i ndikon edhe të ardhmen e Shqipërisë, të ardhmen e shqiptarve, ku do që jetojnë në Balkan. Profesori respektuar, të falenderoj nga zemra për këtë pritjet, falenderoj nga zemra, ju falenderoj nga zemra gjithë juve që këtë ndakohen dhe jeni pjesë kësaj bashkëpunimi dhe në veçanti, mikun tim të respektuar, Irfani, unë e di që ti i donë shqiptarët, por nuk e kam ditë që e donë diasporën edhe atë shumë, prandaj t'jo mirë njësë, t'jo mirë njësë. Unë dhe Vatra. Falenderoj.